Rishet e dendura të shiut kanë shkaktuar vështirësi të shumta në qarkun e Gjirokastrës dhe brenda pak orë qyteti i Gurt është mbuluar nga uji. Situatë pazakont po ndodh gjatë mjesit të sotëm në qytetin e Gjirokastrës. Ndodhemi në aksin rrugor Gjirokastra-Katavije në zonën ku ndahet Gjirokastra me pjesën e Lazaratit në pjesën e poshtme të saj. Më problematike situata paraqitet në vendin e njohur si Ura e Lumit në jugje të qytetit, ku është vështirësuar ndjeshëm qarkullimi i automjeteve. Lartësia e ujit arriti deri në 30 cm duke bllokuar edhe qarkullimin e automjeteve për disa minuta. Është dashur ndërhyrja e punëtorëve të ujësisë kanalizimeve për të bërë të mundur stabilizimin e situatës. Edhe në aksin nacional Gjirokastër-Kakavi në vendin e quajtur Posto Bloku u bllokua qarkullimi i mjeteve pasi rruga u mbulua me ujë. Nga moti i keq, është vështirësuar qarkullimi edhe në aksin Lazarat-Gjirokastër. Probleme ka edhe aksi Gjirokastër-Antigone, duke lënë të bllokuara 5 fshatrat për rreth tij. Vetëm 3 ditë pas inaugurimit, fusha e stadiumit të ekipit të luftëtarit të Gjirokastrës është pushtuar nga ujë. Rishet e dendura të shiut që përfshin qytetin e Gjirokastrës përmbytën edhe fushën e blerët. Investimi prej 150 milion lek nga Bashkia e Gjirokastrës dhe FSHF nuk mundi që të ndalte përmbytjen e fushës, e cila deri tani ka pritur vetëm një ndeshje, atë përballë Partizanit. Duke parë situatën e rënduar, të gjithë punonjësit e ujësisë kanalizimeve kanë zbritur në teren për të përballuar me vështirësitë.